Pito otrosti! Edhe pse dalpi pak prej teme, a hasti në kohën e Isa alayhi salatu wasalamit, kur një nanës, një plakës, i kishte vdekën një vajzë, cila vajzë ishte për mallë, vajza e vetme që e kishte ajo nana, i ndroi jetë dhe i vdiq, paras pa më i mbushën 20 vjetë, dhe duke nejtë mbi vorë, ta nditën që e ka vorosën, edhe natën derit nesit, duke kalu Musa alayhi salatu wasalam e sheat nanën dukajtën, atë lokën dhe i thotë shokëve, shka është kjo, shka të bo, kusha është kjo gruje, i thanë ja Isa, o pejgamberi i Zotit, kësa i ka vdekën një vajzë, andaj vllai mirë, edhe ti në qoftë se të ka vdekë një vajzë, ka vdekë një gjallë, mendoje Muhammed Mustafa s'kejt i vdiqën, në qoftë se të ka vdekë baba, mendoje se ati i ka vdekën para, ta se me dalë në këtë dunjat, në qoftë se të ka vdekë nana, mendoje se edhe ati i vdiqë nana, në qoftë se të ka vdekë bashorqa, edhe ati i vdiqë bashorqa, edhe me gjemë edhe me vajzë, a kejt i vdiqën, në përjashtim dënjanës, tha shka ban kjo, tha shtu mërzit për ja, opin nga meri sotin përzitët për vajzën e vetë, u një afru Isa alayhi salatu wasalam dhe i tha oj nana, oj loke, qa ke, tha në kavdekën, një vajzë për malë e pata dhe në kavdekën, edhe më e keqa kjo a ishte, se unë e kesh jashtë a shpijës, dojla në borë, kur erda kishte dru jetë, së në pashtu konë shpirtë, tha Isa alayhi salatu wasalam, shka do t'i pëse më rrit e vorët, tha po bën duat e sotit a në gjallë, vetëm një herë du t'a shokë, kur gjanë që të nuk du, tha pa, tha, do të bëj duat e sotit, tha me emër të sotit, tha do ka qenë një prej mëgjizë dhe mërkullive të Isa alayhi salatu wasalam, dhe bën i duat dhe lutje, dhe tha në emër të sotit, që në kri unë prej vorët, dhe unë qua, jo shka me pa, kër e pa nana e vetë atë vajzë, në kohën e Isajt, alihi salatu wasalamit, kër e pa vajzën, vajzë alepa i mush një 20 vjetë, gje e vorosht, kër e pa flotë e saj, këtë bartë thime ishin kanë, kër e pa nana ofë më i blirë, tha shakën e bom, shto për gjerë, hinë në dokë, flotë zërë, sa si ma mirë i bate, shakën e smardu me e vlatë me mi, o i nanë, tha, kusht birri, tha Isa alayhi salatu wasalam, pësë usë bardove, oj nanë, tha, kur thirë, tha një zonqë me dalë prej vorit, kujtova, dhe në shkoj mendja, tha, mendova se arka ardhë dita kiametit me dalë para Zotit, usë bardha prej trishtimit dhe frikës. Zotin shala gjithë dhe nasit në iman me të mira, ja, rupë në alimi. Usë bardha prej frikës, oj nanë, se dita ku dalmi para Zotit dhe qëtë e frikshme dhe e tutshme dhe qëtë, dhe qëtë një ditë që këtë të gjithë do të bajnë logari për atë ditë, si që në mbun që e banë këtë dënja, mos harro se në ditë kje me dalë, mi vorin para madhërisë Allah, kje me dhonë logari për si që në mbun, edhe për atë që të kam shef maje e sinit tanë. Edhe për atë që s'ka në ba gjemati, ama maja e sinit që t'ka hip në gjatë edhe në majt, edhe për atë kemi edhe në përqyqe para në adhërisë rëmë pëllale minit, se aji e bje dhe mrejna në gjotë shka si e lë tejti. Duke fojnë hoqa shka livrit të ti. Duke fojnë hoqa, unë fojnë t'i shka në zemër dhe këto mrejna t'i shka që të lëviz, edhe këtë që lëviz mrejna në gjotë si në tonë, i madhi Allah e di, e mërë.